I dërguar i special i bashkimit e Europian në dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak pritet të thërasërish për takim në Bruxelles, kure negociatorët Besnik Bislimi dhe Petar Petkoviç për të vazhduar diskutimet lidhur me qështjen e dinarit. Në një përgjigje për mediat, bashkimit e Europian konfirmon se takimi do tjetë Ja dhe arshme, por data nuk është përcaktuar ende. Bashkimi Europianë thekson se në këtë takim do të diskutohet për një zidje të përkoshme për qështjet e shkaktuara nga Banka Qëndrore Kosovës që palët të jenë të gatshme të angazhohen në propozimet e paracitura nga lajqa. Kujdojmë se të enden e kaluar ishte takimi fundit në Bruxelles për qështjen e dinarit e që përfundoj edhe aji pa një marveshje konkrete.